Tha, o Muhammed, na të kena quti për nga merë me hak. Nuk kena të bona hajgare. Të kena bo për nga merë se na të kena zgjedh, na të kena kriju dhe na i kena kriju ata shka të kena me quti ata. Beshira u nedhira, ti e i qartë në lajmrim dhe në përgzim. Mullë me tha njani, qysh do këtë për nga meri? Shka ban për nga meri? Shumë e qartë, zban gjunahe, zban gabime, nuk shanë, nuk o defendon, nuk o magjistar, thirë për andaj kandon djetarët, prej argumente më matë mlojat një pengamberi, cilja, se punë të ti së një banë, kur kush përveç atina? Mojmen, punë të pengamberit, kur kush përveç ati së një banë? Hiqë, nuk ka teori njani, një ditë me jetu si pengamberi sallallahu aleyhi ve sellem. Apo, që, a e bëjnë avish një test? Bo, një test. Nën gra i ka pas Muhamedi sallallahu aleyhi ve sellem. Une pa e baj kështu, si cëllim vetë veti. Mi tha njani për neve, po dojna me bo një sondash për ty e si burë, sa je i mirë. Testin e kena kështu, nuk të vetë në ty, kena me vetë grujën, ama grujës kena mi thonë ka zonë kitë drejtë, detale. Ka zonë kitë, shka banë kjo dhe shka thotë. Apo, se na për jashtë e shofë, na pak ma shumë e modë, serios e modë, apo. Ka zonë ati neve, shka thotë, shka banë, shka folë, atë mëshonë, atë re, apo. Ka zonë një mu, cëli njeri kishtë thonë, bujrom, hajde. Po, ama gruja me kalzu drejt. Apo, a kështë me thamë valla, mo, legit po. Pima, jashtë në mirë me kashë, jo mrejnë, apo. Valloj e vladin tanë mi thamë, e cëtu. Shka banë baba jëtë? Shka full baba jëtë kërini veç tje dhe ajë në kërë? A është i njëti ajë kur është me tjertë? Apo, sa njëri kishë me pranu, shtinë e testin. Apo, shakin me, do po tutë me po testin e Covid-i se isha Allah se kamë.